Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Veseli tha të martën se lufte ushtrisë qlirimtare të Kosovës ka qenë një përballje mes pastrimin etnik. Veseli i bëri këto komente për gazetarët në Hag, ku të martën përfundoi intervistimin para prokurorisë specializuar për krime lufte në Kosovë. Lufta e ushtrisë qlirimtare të Kosovës ka qenë një përballje mes pastrimin etnik, të cilin synonte Serbia të realizonte në Kosovë, tha Veseli. Ai nuk tregoi se çfarë cilësie është marrë në pyetje nga prokurorët në Hag, por tha se ashtu siç kishte premtuar, u paraqit për intervistim para prokurorisë. Dhomat e specializuara deri tani kanë ftuar mbi 100 persona për të marrë në pyetje, ndërsa edhe disa prej ish figurave të larta të UÇK-s që pas luftës ishin dhe janë pjesë e skenës politike të Kosovës. Në mesin e tyre Rustem Mustafa, Samil Ushtaku, Shukri Buja dhe Ramush Haradinaj. Dhomat e specializuara dhe zyra e prokurorisë speciale janë përgjegjëse për hetimin e krimeve kundër njerëzimit, krimeve të luftës dhe krimeve të tjera penale, që lidhen me akuzat e ngritura në një raport të Këshillit e Evropës në 2011-ën. Në këtë raport flitej për krime të pretenduara të ish pjesëtarëve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës në periudhën 98-2000.